në Shihet Hillën, edhe pa dal me kartel të kuq lojtarë Skënderbeut, në lutje me gjithë kohën të zonës së Skënderbeut, nuk arritëm shëmnonim. Kjo edhe fal nervozitetit që kriju në fushën e lojës, që normalisht duhet me nënull, por gjithsesi në kolla një mësim mirë kjo ndeshje, duhet justifikohen, por edhe arbitri ka një pjesë madhe të kësaj lojë. Se për 9 minuta kena marrë 3 kartela të verdha. Më lart ishim gjatë 9 minutave, me përjashtu rastet e goleve që në ka bërë Skënderbeut, që në ka bërë 2 herë në portë, ne kemi qenë më lart gjatë 9 minutave. Thjesht është nervozizmi që kena pas gjatë lojës, në ka bërë që mos jemi qartë për raportet. Duke marrë këtë ndeshje si shumë të rëndësishme për vazhdimin e garës, pasi dihet që kampionati është prioritet, çfarë duhet mësoj të uta nga kjo ndeshje dhe si duhet të reagoj dhe cilët keni tjetër ndeshje me Skënderbeun por me një rival tjetër? Thjesht duhet jemi më qetë. Humë raste shumë, normalisht ndeshje që janë me një takim shumë rëndësishme të shënosh. Këtë janë ndeshje specifike, ndeshje të kupës, u dëmtuam dhe duhet mbyllet këtu, futbolli i ka këtë. E fundit. Çfarë do të kërkosh lojtarëve pas së ndeshje dhe që të vazhdojnë me atë formën në kampionat? Qetësi, të bëjnë lojën e tyre dhe të jenë më qetë. Kishim përballë një skuadër si Teuta e cila ka bërë mirë në kampionat dhe për merit është aty ku ndodhet. Pa diskutim, ndim edhe forcën tonë si skuadër dhe për tek kësaj kemi bërë një ndeshje të shkëlqyer sot në dy fazat e lojës, ku rezultati në fund ishte përbleu të gjitha pritshmëritë e kësaj ndeshje. Sa do shë bëjë këndeshe për kampionatit? Më shumë se sa mund të mendojnë të gjithë, sepse rritet ana psikologjike e skuadrës. Dhe duke rritur ana psikologjike, pastaj lojtarët janë konshient për atë që duhet bëjmë në fushë.